Eksula, përshëndetje, mirëmbrëma. Kemi ndjekur pak më parë deklaratën e kryeministrit me njëherë pas mbledhjes, por nëse do të bënim edhe njëherë në përmbledhje të gjitha saj që u fol në këtë mbledhje të kryesisë së Partisë Socialiste. Kjo mbledhje e parë Ilir për këtë sezon të ri politik ka risjell ndryshime për Partinë Socialiste. Kryesia e drejtuar nga kryesocialisti njerëz dhe kryeministri Rama ka bërë tre ndryshime për drejtuesit politik të qarqeve, teksa na ndajnë 8 muaj nga zgjedhjet lokale të pranverës së vitit të ardhshëm. Saktësisht 2 muaj pasi shkarkohet nga detyra e zëvendës kryeministrit, Arben Ametaj nuk do të mbajë as postin e drejtuesit politik në qarkun e Vlorës, zëvendësohet nga sekretari organizativ në Partinë Socialiste Blendi Klosi. Ndërsa një tjetër ndryshim është edhe në qarkun e Shkodrës, ministria për mbrojtjen e sipërmarrjes Edona Bilali, për shkak se është në pritje të ëmbël, do të duhet që të largohet nga ky post dhe në vendin e saj është vendosur Elisa Spiropali, ministra e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin. Kujtojmë se zonja Spiropali ka qenë drejtuese politike në qarkun e Kuksit. Interesante mbetet se socialistët kanë rikthyer Pandelin Majkon, deputetin e Tiranës, i cili do të jetë drejtuesi politik i qarkut të Kuksit. Janë këto tre ndryshime të cilat janë marë ditën e sotme, ndërsa Zoti Rama, si që përmendet e ti, ka patur një deklaratë të shkurtër për mediat, teksa shpytur nga Euronews Albania nëse do të ndjek të njëjtin procesit që po ndjek Partia Demokratike e Sali Berishës për mes primareve, kryeministri shprehur se jo faleminderit, duke lënë të hapur mundësin që edhe në këto zgjedhje të kemi të njëjtën procedurë dhe procesi zgjedhjet e kaluara, që drejtuesit politik janë ata të cilët do të përcjellin emrat te kryeministri dhe më pas do të jetë ky fundit i cili do të vendosi përfundimisht se cili do të jetë kandidati për kryetar bashkie në të 61 bashkitë e vendit. Ndërkohë, nga ana tjetër, Zoti Rama i është përgjigjur edhe interesit të gazetarëve Ilir, sa i takon një çështje shumë të ndjeshme ditët e fundit që ka marrë dhe një interes të lartë mediatik. Sa i takon mbylljes së shkollës turke kolegjit Mehmet Akif. Kryeministri Rama shprehur se shkolla nuk ishte respektuar ligjin, i pyetur nëse ka patur presion apo ndikim nga ana e presidentit Erdogan, duke ditur edhe marrëdhënien e ngushtë që Zoti Rama ka patur me Erdogan. Kryeministri Rama u shpreh se nuk i bën dot presion asnjë presidentin ndonjë vendi tjetër pasi ai është votuar nga shqiptarët. Për më tepër se çfarë deklaroi Zoti Rama në daljen për mediat, e ndjekim në këto momente.